4 histori frymëzuese. 1. Qudia shkencore e Stephen Hawking. Edhe pse i diagnostikuar me një smundje motorike neuronale që e da praktikisht të paralizuar dhe i tha se nuk do të jeton të shumë, Stephen Hawking u bë një nga fizikantët më të shquar të kohës së tij. Ai vazhdoi të kontribuojë në fushat e kosmologjisë dhe gravitetit kuantik dhe u bë një figurë kulturore duke shkruar libra që u bën bestseller dhe duke mbajtur fjalime frymëzuese. 2. Rikthimi i Robert Downey Jr. Pas një periudhe të gjatë me probleme ligjore dhe drogës, Robert Downey Jr. kishte humbur shumë nga karriera e tij aktoriale. Megjithatë, ai bëri një rikthim të fuqishëm duke luajtur rolin e Tony Stark në serinë e filmave të Marvel. Ai u bë një aktor më i paguar dhe më i dashur në botë, duke dëshmuar se ndryshimi është i mundur me përkushtim dhe mbështetje të duhur. 3. Suksesi i vonuar i Colonel Sanders. Harland David Sanders, më mirë i njohur si Colonel Sanders, themeloi KFC në moshën 65 vjeçare pas një sërpunësh të ndryshme, nuk e quan atë në suksesin që ai kishte shpresuar. Ai filloi të shesë pulët e tij të fërguara nga një stacion benzine dhe nuk u ndal derisa receta e tij u bë e famshme globalisht. Tani KFC është një nga zinxhirët më të mëdhenj të restoranteve në botë. 4. Transformimi i Malala Yousafzai. Si një vajzë e re në Pakistan, Malala u bë aktiviste për të drejtat e vajzave për arsim në një moshë shumë të re. Pas një sulmi të rënd në të cilin u qellua në kokë nga talibanët, për shkak të aktivizimit të saj, ajo nuk u dorëzua. Përkundrazi, sulmi e bëri edhe më të vendosur. Ajo vazhdoi luftën e saj dhe u bë fituese e çmimit Nobel për paqe, duke e frymëzuar miliona njerëz anëmban botës. Lexoi Hysni Baliu.